Mendoj se arsyeja pse u bë një kaq e madhe për infermierët është për shkak se virusi e ka ploj të botën edhe ishte një virus edhe është i panjohur, nuk kishim një huri as kusht se çfarë lloj virusi, e dishim se është mjaft i rrezikshëm. Mendoj se situata e rrezikut e bëri që edhe ne dinë neve pak më shumë rëndësinë e infermierëve. Sepse ne jemi ata që kemi qenë edhe para koronavirusit. Njëtën punë, unë e punoj që 24 vite, jam po kjo e njëta infermire, mirë po rolin tonë sigurisht se tash ka marrë një hes më të madh, besoj se zëri ju do të dëgjohet edhe me tej.